E krejtë se shfon, na kam bet vetëm me zbulu, musafiram për sonta, jeni gati? Zilja, ajde një shpejt! Ajde, ajde! A, Zilja, ma! Mersa e ardhe, si e? Ardhe që më priti, wa, sa të më shumë, mashallah. Adhe të e shumë më bërë. Kjo është Queen Klea dhe është musafirja speciale për hotelin e It's My Home sonte. Pandemi mbrëma, ore sa të bukur jeni bërë, sa të bukur. Për pos Klevisit njerë që hiku me vrap. Klevis mos hik me vrap. Klea, u dëmë nga bukuria jote. O Klevis! O Klevis, si nuk po e mirë pratë musafirën? Jo, me busqeshje, po prisat i këtë tjetër. Klevis, është pak tipa. Po në tregova që nuk është. Në menageri hotelit. Okej, do t'ju lë tani në shoqërimin e musafirës për sonte. Juftoj të gjithë juve së bashku, bashkë me Klejan, të dalim në bar. Hajde një bashkë në bar. Hajde të gjithë në bar. Hajde një natë në bar. Banor, hajde një të gjithë në bar. Dalim të gjithë në bar. Po. Hajde, shto Klea. Hajde, Queen Klea. Lakurish. Për banorët, darkën sonte ka siguru restoran Benidona në Ajvali, një restoran me mënyt nga më të ndryshmet dhe gjithashtu një ushqim shumë i shëshëm. Vizitoni ose përositni për të gjithë eventet tuaja, sepse bëjnë edhe transport në të gjitha vendet. Mos harroni, Benidona në Ajvali. Faleminderit shumë për sonte. Banor, kaq kishë për sonte. Po e shkëputi lidhje me shtëpinë, shijoni darkën, publik i dashur, faleminderit shumë për kohën, mos harroni që televotimi për të preferuarin vazhdon që të jeti hua por deri në primin e radhës. Kaq kishim për sonte, natën e mirë, shihemi. Gjithë mirat e bukura, Zoti ju ruaj. Kam pjatë. Kam pjatë, të sjaftoj. Mos falni gëdohoni, ha? Që nga këtë dhe bukur këtu. A, tani fillon loja për juve me mua. Këk.